Për rikthimin e armëve, familjes së pretendentit për fronin mbretëror Leka Zogu do të vendosë një komision e Ministrisë së Rendit Publik. Dje Prokuroria e Tiranës, e cila hetoi këtë çështje, deklaroi zyrtarisht mbylljen e kësaj dosje, pasi konkludoi se Leka Zogu nuk e ka konsumuar veprën penale të armëmbajtjes pa leje. Nuk konstatuam asnjë element të kësaj vepre penale, deklaruan edhe burimet zyrtare të prokurisë së përgjithshme. Koleksioni i armëve tani ndodhet në depon e armatimit në drejtorinë e Policisë së Tiranës, ashtu siç përcaktohet në ligjin për armatimin. Ndërkaq familja mbretërore është njohur me shkresën zyrtare të prokurisë lidhur me konkluzionet e hetimeve dhe ka të drejtën të ankimohet për marrjen e koleksionit në gjykatën e Tiranës. Grupi ekspertëve nga Ministria e Rendit do të kryejë gjatë kësaj kohe verifikimet për të përcaktuar llojin e armatimit dhe më pas do vendosë se cilat mund të rikthehen familjes së Leka Zogut. Në përfundim të kësaj procedure, kjo ministri do të japë edhe lejen për mbajtjen e koleksionit, për të cilin trashëgimtari i fronit mbretëror thotë se është vetëm një pjesë e armëve të familjes së tij. Pak javë më parë gjatë një interviste në emisionin Opinion, Leka Zogu tha se është në pritje të pjesës së koleksionit që ndodhet në Amerikë. Ndërsa prokuroria tha se edhe ky kontingjent do t'i nënshtrohet të njëjtave procedura si ato që u kryen për armët e bllokuara në Rinas, ditën që familja Leka Zogut u vendos në Shqipëri.